Kanceri mund shkrive simptoma në fytyrën tuaj që nuk duhet ta ignoroni. Kanceri mund shkrive është një nga llojet më serioze të kancerit që diagnostikohet pasi zakonisht është e vështirë të dallosh të përhapet në pjesë të tjera të trupit. Kanceri mund shkrive është një nga kancerit më të zakonshme që diagnostikohet në botë. Rreth 45.000 njerëz diagnostikohen me kancer të mund shkrive në Mbretërinë e Bashkuar çdo vit. Shenjat e sëmundjes prien të zbulohen vetëm pasi kanceri është përhapur nëpër mushkëri. Por një nga simptomat kryesore të kancerit mushkërive është të vëresh një ndryshim në qepall. Disa pacientë me kancer të mushkërive mund të vërejnë qepallën e tyre të varur, sipas profesorit George Santis, një konsulent në mjekësinë e frymarrjes në Spitalin e Londrës. Mund të shkaktohet nga tumori mushkërive që nxit simptoma neurologjike. Këto lloj simptomash ngjeshin nervat në trup, gjë që mund të çojë në rënje të qepallave. Nëse vini re që qepalla juaj është e varur në mënyrë të pazakont, duhet patjetër të flisni me një mjek. Simptomat e zakonshme për kancerin e mushkërive përfshin koll që vazhdon për më shumë se 3 javë, kollitje me gjak, përkeqësim të gulçimit, dhimbje gjoksi dhe humbje peshe, ka thënë ai. Por vetëm sepse keni rënje të qepallës, e cila njihet dhe si ptosis, nuk do të thotë domosdoshmërisht se keni kancer të mushkërive. Ptosis mund të shkaktohet nga një numër problemesh, ose thjesht nga mbajtja e lenteve të kontaktit për shumë vite.